Presidenti i Republikës Ilir Meta zhvilloi një vizit në Shkodër ku vlerësoi disa personalitetet ushquara të artit, kulturës dhe muzikës popullore. Ai tha se ka ardhur koha të bëjmë më shumë në vlerësimin e këtyre artistëve, të cilët prej vitesh kontribuojnë në ruajtjen e vlerave të artit dhe kulturës, jo vetëm në Shkodër, por në të gjithë vendin. Artistët që ne vlerësojmë sot janë aktor, këngëtar, rapsod dhe poet. Por të gjithë i bashkojnë dy gjëra shumë të rëndësishme: dashuria për Shkodrën dhe padyshim dashuria për artin. Arti ynë veçanërisht ai popullor është i pasur i jashtëzakonshme, që duhet ruajtur e trashëguar në brezat që do të vinë, pasi kërcënohet realisht për t'u zbehur, për t'u zvetënuar, ndërkohë që ne kemi të domosdoshme të forcojmë identitetin tonë kombëtar, akoma më shumë në sfidat që kemi përpara. Ndaj dhe vlerësimi artistëve që kanë dhënë e japin një kontribut të çmuar për ruajtjen dhe zhvillimin e artit ton, mbetet një parësi e gjitha institucioneve dhe gjithë së bashku duhet bëjmë më shumë. Presidenti Meta dekuroi pas vdekjes këngëtarin Shkodran Shqyria Lushi, duke i akurduar titullin Deri Kombit, ndërsa vlerësoi talentin e tij të veçantë. Është një si veçantë si son të sot unë marrë këtë titull nga zëri presidenti Republikës, e cili i dha dhe i herë i e hunë emnit babës, sepse i ka vdek para disa kosh, i cili i dha jetën dhe kontributin matë mirën e ti për e hengën dhe kamën Shkodrane, ku do që a i shkoj dhe punej të jetë. Me titullin mjeshtër i madh, presidenti Ilir Meta vlerësoi disa nga aktorët e njohur të teatrit Migjeni, po ashtu këngëtar dhe publicist të cilët kanë kontribuar në ruajtjen e vlerave historike dhe kulturore të qytetit. Lejoni të falënderoj publikun Shkodran dhe juve, zoti president, për vlerësimin. A ju ka falëzuar? Ju falemderit shumë. Falemderit, respekte. Unë nuk jam Shkodrane, por Shkodrën e kam dashni. Dhe nëse do të më thoshin shkoja diku tjetër, nuk do të ndroja kur këtë qytet. Për gjithë vlerat që më ka dhënë dhe për gjithë ato që unë i kam dhënë. I kam dhënë sepse këtu dashurinë edhe vlerësimin ta jep spektatori. Spektatori nuk na duart roket, nuk na jep vlerësimet që ne japim gjatë gjithë jetës sonë për 40 vjet që un kam punu këtu, atëherë nuk do të kisha asnjë lloj vlere. Prandaj vlerësoj ata, ju vlerësoj ju që jeni sot këtu, po vlerësoj dhe kolegët e mi sepse teatri nuk bëhet vetëm. Është një titull që vërtet më bën të lumtur, më bën të ndihem krenar, aq më tepër ndihemi vlerësuar dhe respektuar nga ju. Është një titull që do më motivoj edhe më tepër në të ardhmen që unë t'i jap edhe më shumë artit të Shkodrës dhe atij shqiptar. Falënderoj presidentin e Republikës, njëkohësisht ata që i propozuan për veprimtinë temë artistike, letare. Unë këtë titull do ta ndaj me gjithë vlerësit e mi. Unë e marr kombi shqiptar që jetojnë në trojet e veta për shtetet ndryshme. Titullin mjeshtër i madh pas vdekjes presidenti Ilir Meta i akordoi edhe rapsodit Mihill Çunxhonaj, i cili u nda nga jeta pak muaj më parë. Më lejoni që në emër të familjes së Mihill Çunxhonaj ju falenderoj për vlerësimin e propozimit të bërë nga Shoqata Dhetare Dugagjini. Ceremonia e kurimit të artistëve shkodranë zhvilluar në ambientet e Këshillit Bashkiak dhe jemi me një aktivitet kulturor.